Problemi këtu është në çik më i gjerë, sepse kjo është praktik, se vërtet ligji, po ligji ka ato drithjet e veta. Po. Dhe këtu kemi të bëjmë me një praktik që përdoren, edhe ajo puna e asfalteve shpeshherë e përmendur është taktiku, edhe aty prokuroria po t'i hynte, kush e di çfarë zbulonte. Nuk mund ta them që ka qasje direkte me impakt juridik të përcaktueshëm me një ligj apo stafat. Pra mbetet në nivelin moral. Ngelet në nivelin e një morali politik, ku ajo që sa përmendët, edhe ju pak më parë ishte shantazhi i përdorur, përmendët zotin Urellari, kërcënim. Kjo në gjuhën juridik është kërcënim i hapur, i pastër, sepse të lë të mendosh që nëse ti nuk vjen në pushtet, ashtu si çdo, mbas 20 ditë, 30 ditë është paka shumë, çfarë ndodh me dozën e dytë të vaksinës? Dhe ti indirekt kërcënon, se ky është kërcënimi pasiv që quajmë, në të cilin ti thua që çiftni se po se mora unë, ju keni ngelur me gjysmën vaksine, gjysma tjetër nuk do të vi, sepse kush do më zëvendësoj mua, do është i pa aftë për ta sjell, ndaj s'keni zgjidhje. Do të thotë që unë e vë kundërshtarin me shpatulla për muri, por vë popullin, ajo që është me keqja, nuk është çështja se unë po los me kundërshtarin. Për mua elektoralisht në këto momente mënyra e të kryerës së kësaj fushate ku nga një anë flitet dhe thuhet nuk duhet përdorur pjefushata e vaksinimit, i cili është një detyrim shtetëror, se prandaj paguajmë taksat, është normale. Jam dakord me Jolilen këtu. Dhe nga ana tjetër thua që shifni se po nuk isha unë, ju automatikisht përkthehet barabart do vdisni, kjo do të thotë ti të terrorizosh në një lloj mënyre me këtë gjuhë një popull. Se kush je ti, kushdo qofsh dhe kryeministri këtij vendi, që të mund të përdorësh këtë fjalor, këtë gjuhë kërcënuese me pasoja. Sepse këtu pasojat nuk janë vetëm të faktit se nuk do vi vaksina. Në njërë vaksina në Shqipëri do vi ta marrin vesh gjithë shqiptarët, se ne jemi pjesë e programit COVAX, që janë 120 shtete në gjithë botën, dhe sëse jemi varemi nga një njeri, jemi pjesë një programi shumë të gjerë. A shumë të që kontratat mund bëndet të drejtë për drejta, sepse ne kinezën për shumë dhe marim nga Turqia, po... Dhe nuk ka problem, dhe as kështë nga nuk ka zhënim... Sputnikun e marim nga Arabi tjetër. Shfar në ndalone të kemi kontratat të drejtë për drejta? As gjë. I kemi refuzuar, përndaj. As edhe një logjë se jemi pjesë një programi të ngritur nga OBSH-ja në bashkëpunim me OKB-n, që që nuk mund themi që na e siguron një njeri vetëm. Ndaj, mënyra se si po e përdorin, elektoralisht, e përsëris është jashtëzakonisht është shëmtuar dhe kam përshtypjen që do kthehet në bumerang. Nuk do kthehet në bumerang. Për mendimin tim po, sepse po loz me gjë më të shenjtë absolute që ka njeriu, jetën.